tot ce-o fi. Nu cât timp să vă ajută în meciat, Barde. Să ce an? Păr cea? Au si arum? A folem? Păr cea duhet që ashtë prap? Păr cea duhet që ashtë prap? Të shkohë në vendin të me kështë kuptohë. Ti shakon në vendin tatë, e kështë kuptu? Pse për qaj? Qa ko mrena? Për ty që i për qaj? Qa ke mrena? Më trego. Më trego dhe pa që në vendin tatin. Pale që na jepit, na dha urdhë që u lirum pasaj. Si që ishim krevat, edhe si që përgjur direkt, vujen atë që. Në gjumë, ashtë e vërtet, mi fjallë. Jo ma, ajo për ti tje. Jo ma, ajo është tjetë që. Që është dojnë vetë me marë, jo që të. Ishtë e kësa që u me nga dy, ha? Amo, bëhet mirë. Do bëhet më mirë. Ashtë mas e vërtet. Qelmin hanë, që e ke bëhë krishnikut ti? Që e ke bëhë krishnikut? Po, Krishni kjo po flajtë dhe jam shku, ja kom heki argonin. Edhe tani, a i ka thonë kretje tërstar. Nuk i dija ka thonë a i ba, dikush kështu në kundosh një apo këtë për bilbilin, po ju, so kom që e zhenë za e, so kom is momente edhe e kom tra në mkrejt. Kuj kom tërë krejt? Ideja pra, ideja. E morën që shduin, po ty për mund, edhe i kom thonë që më të martu nuk përzis, më arshë vesh njërës, po